dhe Konferenca e Ministrit të Financave ka qenë komunikimi më i rëndësishëm dhe më i shumë pritur për 80.000 shërbyës civil që punojnë administratën shtetënore. Të gjithë ne kem prit që në këtë konferencë t'i duartërokasim qeverisë për ngritjen e vlerës e koeficientit në bugjetin që tani është 110 euro. Ajo që kemi pa sot në konferencën e kryeministrit dhe ministrit të financave, në esencë është skandaloze, në përmbajtje është mashtrim dhe në kuptimin e plot të komunikimit të një politike publike është dështim. Mbi çfarë e bazoj këtë konstatim rrallëparë si skandaloze? Kosova dhe qeveria i rregullon pagat sektorin publik me dy ligje. Me ligjin për pagat sektorin publik, ndërsa shumën e rrogës, vlerën e koeficientit, e rregullon me ligjin e buxhetit. Ajo që ka ndodhur në këtë konferencë, është përfaqë një mashtrim që në esencë nuk i rrit pagat. Pse po e them këtë? Për shkak se rritja e njësive në formë hierarkike të koeficientit që gjendet në shtojcën e ligjit të pagave, mundet me ndodhë vetëm në qofë se ky ligj i nënshtrohet një procesit konsultimi dhe amandamentimi në qeveri, pastaj në dy leximë në parlament. Neni 42 në ligjin e pagave, pra ku rregullohet hierarkia e koeficientëve në shtojca, thotë kështu: me hyrjen në fuqi të këtij ligji ndalohet çdo ndryshim në strukturën, komponentën apo nivelit të koeficientit të pagave. Kryeministri sot tha që niveli koeficientit të pagave do të rritet për 0.5% në 6 mujorin e parë deri me një korrik, ndërsa nga një korriku deri në fund vitit do të rritet 1%. Ky është një qëndrim me ligjin aktual që i kemi i kundërligjshëm. Pra është një mashtrim klasik, një manipulim me zyrtarë publik të cilët kanë prit nga kryeministri, nga ministri i financave, që spaku koeficienti, vlera e tij të shkojnë në 135 euro. Ajo që ka ndodhur është për momentin e kundërligjshme, dhe për të hynë në fuqi, do të duhet të hynë në një procedur ligji i pagave, të procesit të konsultimit për nenin 22, apo për amandementimin me një nen të ri, ku thua se paga do të rritet për 0.5 për 6 muaj dhe 1% 6 muaj në 2, dhe ky proces vetëm në procesin e konsultimit e detyron qeverin të konsultohet me sindikata, me zyrtarë ndryshëm, të organizatave ndryshme buxhetore, të cilët sot kanë qëndrime për rangimin e koeficientëve, sot jenë të pakënaqur me rregulloren që rregullon veçanti në nivelin e ekspertëve të IT-ve në komuna, në polici, e lemo në fusha tjera. Pra kuptoni që për me mujt me hynë fuqi, kjo që e tha sot kryeministri, në ky ligj dhe duhet të ndryshohet, e ne sot jemi me datën 29, që në nënkupton edhe po të bëhet me procedur të shpejtuar, në qofse bëhet në mbledhen e radhës, do të vjen tek në javën e 2 nëntorit për të mujt me diskutu kjo temë. E them me përgjësit plot që kjo qeveri këtë vebrim e ka bo me të vetmin qëllim, me e mashtru një korpus prej 80.000 njerëzve,
prej cilve kërkon me këtë qasje dhe bëjë një blerje të votës. Në të njëjtën kohë të mos reflektoj në asnjë situatë dhe asnjë rrethon në rritjen e pagës. Dashur zyrtar të administratës së shtetit, 80.000 sot që po ndëgjoni. Rritja e pagave ka shumë të ndodhë me një proces shumë të lehtë. Neni 32 i ligjit për buxhet e përcakton vlerat e koeficientit pagës, shtesat dhe kompenzimet. Dhe vlera e tanishme është 110 euro dhe kryeministri në konferencën për shtyp e konfirmoi se kjo vlerë do të jetë vlerë e tillë në ligjin për buxhet për vitin 2025. Pra kuptoni që ne kem priti duar të rëkasim të gëzohemi një rritje të pagave, ndërsa ajo që ka ndodhur e ka prezentu me pompozitet ngritjen e 0.5 të koeficientit që është 55 euro, duke dasht me fol dhe duke dasht me argumentu se po e zvoglën hendekun në mes pagave të voglave dhe pagave. Kjo është mashtrim. Është mashtrim për shkak se edhe po të është kështu si që është. Kjo procedur kërkon një proces të ndryshimit, respektivisht të amandëmitimit të ligjit të pagave. E thëm me përgjithsin më të plot, fillimisht profesionale e pastaj edhe politike, që pagat në bazë të kësaj qasje të qeverisë do të mund të rriten vetëm në qofë se amandamentohet ligji për paga. Dhe në shtojc ngriten koeficient, ato po flasim 50%. Te diskutojmë pak çështjen e buxhetit. E gjithë konferenca, pikë referente dhe krahasuese, nuk e ka pas vitin që e lam prapë. E as këtë vit. Po e ka pas pikë referense vitin 2020 dhe vitet para pandemike, kur krejt bota ka qenë në krizë. Kryeministri foli për rritjen e pensioneve për 40-20%, që në kupton 5 euro në ditë. Kryeministri foli po ashtu për qasjen e përgjegjshme që ju ka shtu pak fakshtu. Tha, në buxhetin e personave që punojnë administratë shtetënore, do të ketë pak ma shumë buxhet. Po, për stafin administratë publike do të ketë pak ma shumë. Do të jenë 50 euro. Po për stafin politik dhe kabinetet politike, juftoj të shini se sot ka qenë rritja e këshiltarve politik të kryeministrit, të vetë pagës e kryeministrit që u ka rritë 1600 euro, të ministrave, të zyrtarve administrativ të emrur politik, atje ka qenë, si që ta kryeministri, një Niko Qirlak i mirë, për shkak se ka qenë i ka rahatue me rritje të pagave stafin politik të emruar, të cilët vinë dhe shkojnë me të, po jo administratën shtetnore. Andaj, si Aleans për Armin e Kosovës, ne kërkojmë që të mos ketë loj, të mos synohet blerja e votës, të mos synohet mashtrimi me një gju totalisht pakuptushme, po të shkohet me një vendim thjesht, me në ligjin për buxhet që do të vi muajin e arshëm dhe në nenin 32 të vlera e koeficientit të ngritet koeficienti nga 110 euro sa është tani në 135 euro. Në qoftë se nuk ndodh kjo, atëherë amandamentimi i këtij ligji është loj politike elektorale me ardhmë kuvend, me thonë që nuk për lejojnë opozita amandamentimin e ligjit të pagave dhe në bostë asaj që u tha me mbet vlera e njajtë. Po e përmbylli konferencen e jashtëzakonshme të aleancës duke thonë se
Ajo që u tha për rritjen e qëndrueshme ekonomike, që ka qenë më e madhja, a ka mundësi dikush në qeverinë e Kosovës, në digasteret e ekonomisë, të financave, në zyren e kryeministit, më tregon se në cilin sektor është rritë ekonomia. Foli për rritjet qëndrueshme ekonomike, unë po pyes ku në cilin sektor. Dhe fundit, u fol për rritjen e punësimit, foli për shifra që janë 75.000 persona, e unë po i thëmë kryeministit që mas pak të 75.000 persona të kanë ikë dhe janë punësu në diasporë. Fol një qeverisje të dopët, një qeverisje e cila nuk e ka pas për kushtimin, e asë në gjeshëmërin, e asë të njerëzve në sektorin publik, e asë të atyre në privat. Ju faleminderit. Urnohem Maribor. A e kuptoni që ka ndodhë? Ju lutem veç, a mundi me e kuptu, besoj që kesh i qartë. Rruga e shkurt, transparente dhe logarithonse, kishte me qenë ngritja e vlerës të koeficientit. Unë nuk e di se cila është, po ne, propozimi Aliansë për Armërinë e Kosovës, është që vlera e koeficientit të jetë 135 euro dhe të barazohet me pagën mesatare në sektorin publik me vend dhe rajonit. Kjo është kërkesa jonë. A e kuptoni që këta liqës se kanë rrit asë në 120, asë në 125, po këta po i komunikojnë administratës shtetënore, punëtore, po ju thujnë, ja u kemi rrit pagën 50 euro, për deri sa në 4 vitet e fundit, inflacioni ka qenë shumë i madhë, dhe se cili produkt bazik është rrit prej 20 deri në 25% të çmimeve tjetër, se na gjithë jetojmë Kosovë dim se janë rrit. Pra në këtë kuptim, kjo është një komunikim, si secili komunikim që është gjysmak. Pra jemi të folë për një komunikim shumë të komplikum, një komunikim i cili nuk rrit pag, i cili derisa po flasëm sot, është i kundërligjshëm, dhe vetë një formë për me u rirangu, do të shtojca, që kjo shtojca, do mënë këto shtojca, të gjitha shtojca duhet me u rrit, do më thonë, koeficientin që ose ka qenë 12.5 bëhet 13, për me ndryshu kjo shtojc, duhet me u ndryshu neni 22 që flet për që ndalon strukturën. Pra, askush në asni organizat bugjetore nuk mundet me prek strukturën e koeficientve sëd, asme në dënjë akt në ligjor, e asme në dënjë regulore, për shkak se kjo ndodhë vetëm me këtë ligjë. Pra prej mundësis që me rrit koeficientin në 135, apo në 129, sa kemi pas kërkesën në vitin e kalum, kjo kam betë në vlerën 110 euro dhe po i thotë ja kum rrit ka 50 euro të që. Unë e di që jenë 50 euro të rëndësishme. Dhe e kuptoj edhe kom djeshmërin e njerëzve të cilët e kanë problem me e lidhë mujën me mujë. Edhe të thëmë drejten, po tishtë një rritje ma e madhe, nuk e kisha pas problem edhe me e votu, nuk e kisha pas problem edhe me e mbështet publikisht, po nuk muj me i thonë diska të bardhës, të zezës, të bardhë, kur pe di saksisht që ka ndodhë dhe pja u qesë me dokumenta, i keni këtu për para me e pasi që ka ndodhë këtë aspekt. Andaj, ne nuk e mbështesim në asni rrethon rritjen 50 euro për shak se nuk përkon asme parametrat e zhvillimit ekonomik që po fletë, të tyre, asme masën dhe me përqindjen e inflacionit dhe asme kërkesën e asme trendet e Ballkanit Perëndimor që jemi këtu. Pra s'kem qysh e mbështetëm këtë temë për shkak se kjo temë është mashtrim, është një synim për me bli një votë për shkak se nuk ndryshon pa mandat me këtë.
për moment, shiqo, rritja e pagës në modelin që e ka prezentu kryeministri dhe ministri i financave, mundet me ndodh vetëm që ose ka amandamentim. A i nuk ndodh. Është e drejte qeveris me ba amandamentim, nuk mujmë na me kontestu një nen që është politik publike e qeveris. Po ne që ka po themi? Po nuk, kjo nuk mundet me u kontestu në gjykatë kushtetuse. Për shkak sa i e vendos nenin që thot po e rrisim, si se tha, 0.5 den me një korrik, 0.5 për një korrikut që i bjen koeficienti D. E vendos ligjën e pagave. Pastaj ajo kalon në rritje, pra nuk ka thyri ligjore. Po së mune bojnë, kjo rritje nuk mundet me u bo, normal që në qofë se rritet me një vendim të til, ne do ta ankimojmë, se mendojmë që është e pakt, e vogël, dhe e ata nuk mujnë e bojnë, kjo do më thotë nuk kjo... A pi kuptonë, kjo nuk mundet me ndodhë në aspektin procedural, për mu amandamentu një legjë, për me u prek një nen, i një ligji, do të ma amandamentohet ligji. Detyra është e kuvendit me amandamentu një legjë që e sponsorizon qeveria. Procedura e amandamentimit i ka do procese konsultative. A bonën e me pytë kërën ministrin e ministrin e financave? A i një konsultu me në i njëri gjallë për këto? A keni folë me ndë një sindikat? Apo është vetëm një vendim elektoral me synime për me marë në i votë me vendimet të tila dhe me synim thjesht mi alon fojnë me thonë opozitës që s'po dënë me rritë. Për shak se këta s'kanë, asë shumis parlamentare, e asë deputet, asë kush nuk të ta votën një rritje për 50 euro, kur inflacioni e ka prik se cilën pore. Mendoni për një policë, vish mendoni për një policë, për marëm shamo një policë, ose ku dihune, një zyrtar publik që li do. A i ka prit që kryeministri del të thotë se vlera e koeficientit do të rritet në 125 apo 30, si 135 ne dim se bojmë. Sot, se cili zyrtar publik, thot, qka o ka ndohë, asë nuk e kupton. Sikur që nuk e kanë kuptu, kër ju këmë thonë, kër ju thëjsha vjetë, ligji pagave, kër e këshyrë ligjën e pagave, ju kujtohet para se me u po bugjeti, thëjsha kër e shqyqojmë, kër e shqyqojmë, dikush për shemull, thot, polici i lartë, është koeficient 5.9, ai nuk e ka ditë sa e ka rrogën deri sa u dal buxheti. Pra kuptoni çka ka ndodhur. Ende do të thonë këta e dinë që i kanë 50 euro shtesë. Kjo nuk është rritje. Kjo është mungesë e zotësisë, edhe është procedurë gjysmake, procedurë si la synimin e vetëm e ka pak para zgjedhjeve me konsi rrita paga. Ka dikush ndonjë pyetje? Jo, faleminderit.